Chiar dacă ai solicitat decanii arhiv să pasur me arritje në funksion të rujtje së institucioneve kushtetu së blendit, dhe të gjithë punojnës të saj që kanë punuar, apo ta që punojnë, meritojnë respekt në dresim të qeverisë shqiptare, dhe të vetë qytetarë shqiptarë për shërbimin e kryer në funksion të rubrikës. Ndoshta, puna gardës, natyra punës saj është tillë që garda nuk duket shumë, nuk bie shumë në sy, dhe kështu duhet të jetë. Ndërkohë që rezultati punës saj bie në sy për sa kohë që institucionet kushtetuese të vendit vazhdojnë ta kryejnë në qetësi, në siguri detyrën dhe funksionin e tyre të kushtetuese. Mbetet për herë e rëndësishme që gardës t'i kushtojë vëmendje, vëmendjen e merituar, ndonë se vendi ka shumë prioritete, ka shumë halle, ka shumë shqetësime, por gjithsesi vëmendjen ndaj gardës Republikës ka qenë dhe do të mbetet e pacënuar, për arsye se funksioni dhe misioni i saj janë të një rëndësie të veçantë që kërkon vëmendje dhe mbështetje të vazhdueshme. Është një detyrë që kërkon përkushtim të madh, kërkon profesionalizëm të lartë, kërkon integritet të lartë. Dhe të gjitha këto kritere e kanë karakterizuar punonjësin e gardës të Republikës dhe puna dhe përpjekja jonë duhet vazhdoj që këto tipare të gardistit të perfeksionohen, të zhvillohen më tej. E duke mbetur tek punonjësi i gardës, i cili është themeli, është guri i mbi cilin ndërtohet kjo institucion, tulla bazë mbi cilin ngrihet gjithë kjo institucion, duhet që edhe gjithë vëmendje të shkojë tek punonjësi. Dhe prej atij duhet vazhdojmë të gjitemi lart, pa zgjidhur mirë problematikën që lidhen me punonjësin e gardës si individ në kuptimin e rekrutimit cilësor, trajnimit e kualifikimit po ashtu cilësor dhe intensiv, promovimit në karrierë bazuar në merit dhe aspektet e tjera, ne nuk mund të ngrem gardën pa e ngritur, pa konsoliduar punonjësin e saj. Të programohet për herë individi. Duhet që garda të funksionoj vërtet si një familje e madhe, dhe familje nuk ka antarë vetëm punonjësit e gardës, po janë punonjësit e gardës dhe familje të dyre. Sa i qështë e rëndësishme tjetër është trajnimi. Trajnimi është aja dhe oja e gjdo profesion, e gjdo trupe profesioniste, po sidomos e gardës. E ashtë më tepër e gardës, ku shpesh herë rutina rrezikon shumë motivimin dhe vetë profesionalizmin e saj. Duhet që karriera të shndërrohet në një instrument motivimi. Jo vetëm atyre që gradohen, po dhe atyre që se marrin gradën. Sepse është e rëndësishme në qoftë se gradën e marrin ata që duhet. Dijeni që motivohen dhe ata që nuk gradohen. Kur shohin që motivohen dhe grada jepet për performancë, jepet për merit, jepet për ndeshmëri, krijohet bindje qartë që gradën e ke në dorë ti. Nuk e ka në dorë unë. Se ka në dorë as komandanti gardës, se ka në dorë as drejtori, as shefi, as komandanti tjetër, e ke në dorë vetë. Dhe duhet të krijojmë një klimë që duhet themi, mblidhni gjatë kohës që i punoni, mblidhni kredite, bëni kurs, bëni trajnime, institucionale, por dhe privatisht. Ndiqni kurset gjuhëve të huaja, bëni sport, bëni diploma, studioni part-time, merrni pjesë në trajnime online, etj. Është njëri aspekt, formimi dhe kualifikimi. Pjesa tjetër është performoni mirë, bëni detyrën mirë, mos krijoni penalitete që ju dëmtojnë. Dhe nga kombinimi këtyre të dyve bashkë, kualifikimi dhe performanca në punë, ju automatikisht do të arrini të promovoheni.